Tashës ako në media është raportuar për përçarje që ka nisur mes presidentes Vjosa Osmani, kryeministit Albin Kurti dhe kryetares së partisë Guxot Unika Gërvalla, por që hapta supatë gjatë zbulimit të shtatorës së presidentit Ibrahim Rugova në qytetin e Podujevës, ku Osmani i farë nuk e përshëndeti Gërvallën, ndërsa u pa e ftohtë dhe me Kurtin. E lidhur me këtë përçarje të këtij trinomi i cili doli fitues si zgjedhjeve të kaluara, për gazetën Bota sot ka folur analisti dhe njohës i zhvillimeve politike në vend, Nexhat Haziri. Nëse duhet ju besojmë asaj dogmës se ashtu siç e fillon ashtu dhe e mbaron, pra Vjosa Osmani rifilloi ngritjen e saj në karrierën politike, duke tradhtuar partinë që i dha të gjitha mundësitë, LDK-n. Në përmendimin tim nuk do të përfundonte ndryshe veç se e till, pra mbetet vetë dhe e tradhtuar nga njerëzit që ajo i ngriti, si Gërvalla dhe Peçi, thot Haziri. Sipas tij, gjithë bashkëpunimi mes Vjosa Osmanit, Albin Kurtit dhe Unika Gërvallës ka qenë për ta luftuar LDK-n. Ndërsa kur flasim për trinomin Osmani, Kurti dhe Gërvalla, shihet se ka qenë një trinom pa asnjë parim e pa asnjë vizion të tyre për qeverisjen. I vetmi qëllimi i tyre ka qenë luftimi i LDK-s dhe ish kryeministrit Abdullah Hoti, mjerisht të ndihmuar të përkrahur në mënyrë më tinsare nga një pjesë e leadershipit aktual të LDK-s. Po për këtë të fundit do të flasim një ditë tjetër apo në një kohë më të përshtatshme, shton Haziri.